Ja të kemi rikthyer në studio në këtë pjesë të radhës të programit ton, ku vëmendjen do ta kalojmë pikërisht tek fushata që na pret përpara deri në 25 prill dhe në zgjedhjet e famshme ku diskutohet shumë e ardhmja edhe e Shqipërisë në Bashkimin Evropian më pas dhe sigurisht nuk mund të ishim indiferent ndaj lajmeve që qarkulluan pikërisht mbrëmjen e dieshme për sa i përket përfshirjes doktoresh Najadës, e cila për shumë ka qenë një heroine dhe një shpëtimtare përfshirja e saj në Partinë Socialiste si një deputete e ardhshme e Parlamentit Shqiptar. Dhe ne për ta zhvilluar këtë bisedë kemi të ftuar një gazetare, Ermelinda Hoxhaj. Mirëmëngjes dhe shumë faleminderit që je këtu me ne. Për ta diskutuar. Në fakt, është apo jo për të diskutuar? A ja vlen apo jo për të diskutuar? Bën lajm fakti që një mjeke, e cila mund të jetë shumë popullore kohët e fundit për shkak se edhe ka dalë dhe ka fol para publikut, të bëhet ose të kandidojë për deputete? Bën lajm në faktin që ne ende nuk e kemi kaluar dhe nuk e kemi mposhtur COVID-19 dhe Najada Çomo është drejtuesja kryesore e spitalit COVID-1, ku trajtohen pacientët me problematikat më të mëdhaja. Dhe është sikur ta lësh këtë betejën për gjys, sepse tani ne nuk e dim, nuk e kemi të qartë. Doktoresha Najada do vazhdoj të merret me pacientët apo do kërkoj vota për forcën që kandidon për 25 prillin. Dhe përpos kësaj unë shikoj një humbje të madhe të bluzave të bardha për shkak sepse ne kemi dhe një numër shumë të vogël të mjekëve. Ne jemi vendi me më pak mjek për 1000 banor në rajon, që është në nivelin e 1.2. Kështu që një mjek më pak, do të thënë i bie që mbetet 1000 banor pa një bluzë të bardhë që ti mbështesi. Dhe aq më pak kur ne ende nuk e dimë të paktën me të dhënat e Eurostatit, Shqipëria rezulton të jetë në këtë nivel, por nuk ka përditësinë të dhënave të fundit, sepse tani po futemi të fusha e arsimit e universitetet dhe mjekësis, që vitet e fundit ne kemi pas një shtim të kuotave dhe për fakultetin e mjekësis dhe ka disi mjek më shumë që mbarojnë ciklin, po, sepse kanë mbaruar edhe doktoraturën dhe normalisht do futen në sistemin shëndetësor. Por shumica e tyre neve po na ikin jashtë shtetit, që kështu që sërish kemi një humbje edhe nga ato që ne sapo i arsimojmë, një 30% që tyre pothuajse largohen drejt të Gjermanisë dhe vendeve të tjera. Kështu që një mjeke me një përvojë kaq të madhe sa doktoresha Najada të largohet dhe të lëjë pacientët COVID që janë në një pikë se ne nuk e dim se sa do zgjasi kjo pandemi. Dhe për ne, se ndoshta për botën mund të zgjasë dhe pak muaj, po për ne do zgjasi shumë më shumë. Për ne do zgjasi ndoshta shumë më shumë dhe për shkak të procesit të ngadalë të vaksinimit. Shiko, si pas fjallës së kryeministrit dhe përmendëm edhe me Arionin sot, deri në qershor do të kenë mbritur 1.6 milion vaksina dhe do të jenë 1.6 bio, sa i bje gjysma të vaksinuar. 750.000. Unë uroj që kjo të jetë e vërtet. Do doja shumë që të ndodhë kjo gjë, sepse në momentin që i bje do vaksinohen diku të 800.000 banor dhe një farë imunizimi tufës si një ndryshë nga, si termi që një nga epidemiologët, do sjelli një shkëputje disi të zinxhirit të infekcionit, por që të arrijet ai nivel imunizimi popullsisë, duhet që minimalisht të vinë 2 milion vaksina, që i bie gjysma e tyre, sepse dozat janë një qytetar, një person duhet të marrë dy doza, dhe të paktën ne të kemi 1 milion të shqiptar të vaksinuar. Por ritmi unë shikoj që është shumë i ngadalt, dhe fakti që edhe drejtues e spitalit kryesor po futet në politik, edhe vaksinimi po bëhet në një mënyrë shumë të politizuar, sepse ne e dim që vetëm në moshën 85 vjeç e sipër kemi dikute 56.000 qytetarë dhe ne themi po vaksinojmë 80 vjeçarët. Faktikisht ne aktualisht vaksinojmë 90 vjeçarët e sipër. Më thënë që t'jemi ferë dhe me qytetarës. Unë shikoj të qëndrat e vaksinimit, persona që thonë, po unë jam 80 vjeç, 82 vjeç, nuk ka ardhë radha akoma, jo, ajo fillon nga mosha me madhe, që fillon, ne kemi pas raste madje në Shkodër, 111 vjeçare që u vaksinua, dhe bëj zbritjen. Tani ne hapim 98 në Vlorë, më duket, ishte një zonë, 98 vjeçare. Po pa tjetër, sepse ne kemi persona që janë mbi 90 vjeç. Dhe nuk mund të themi që po vaksinojmë 80 vjeçarë, se po të fusim dhe fashën e 70 vjeçarë, ve 164.000 të moshuar. Dhe po ta shumëzojmë këtë me dy, na vete shumë më shumë. Kështu që Shqipëria dhe tani 32.000 vaksina ka marrë. Dhe ende ne s'kemi ezauruar bluzat e bardha. Dhe fakti që po përdoret procesi vaksinimit për fushat,
kjo është një gjë që lë një të qytetarët lë një shije shumë të keqe. Zonja Çomo mund të thotë, po unë nuk do largohem nga vendi punës, unë jam gjithmonë aktive, thjesht kam kandiduar. Për ta ndoshta zgjeruar pak më shumë edhe bisedën ti përfshim edhe edhe dy mjekët që i kemi në lidhje direkte, jemi me zotin Ilir Allkja, mjek, mirëmëngjes, mirë se keni ardhur virtualisht në programin ton. Jemi edhe me zonjën Aurora Dollenberg, mjeke në Gjermani. Mirëmëngjes Aurora, kënaqësi të kemi sërish në programin ton. Nuk e di se sa po e dëgjoni të diskutimin me gazetaren këtu në studio me Ermelindën, me gjitha të po diskutojnë pikërisht për përfshirjen e mjekëve në politikë. Nuk mund të kalon të pa u vënëre lajmi që drejtuesja e praktikisht e të gjithë sistemit në këto qaste përsa i përket pacientve COVID do të përfshihet në politikë. Flasim për Najada Çomon. Si fillim një opinion, ndoshta juaj personal, si ju duket? Personalisht nuk jam i habitur nga kjo që vret atje, për si doktoresha ka qenë involvuar në politikë, ne i mësuar të shohim gjithmonë duke përkrahur hapur deklaratat politike të kryeministrit të Shqipërisë. Ka qenë gjithmonë një partizane e vendimeve ekstreme dhe masave represive ndaj popullatës gjatë gjithë kohës së pandemisë. Kështu që për mua personalisht nuk është se ka ndonjë habi këtu. Është skandaloze për qasjen e qeverisë, sepse qeveria është një ansambël i madh dhe duhet të ketë tjetër qasje karshi mjekëve. Unë e kam përshkruar me dy fjalë qasjen e qeverisë ndaj sistemit mjekësor dhe mjekëve. Qeveria ose i bën politikan, ose i flak në rrugë, ai burgos, ai përndjek. Kjo është skandaloze. Ne kemi mjek për 1000 banor, po aq mjek sa çka Gana, sa çka Somalia, sa çka Guatemala, dhe nuk krahasohemi dot me pushtet ballkanike. Po mirë, në këtë rast dikush do thoshte ç'bëri një mjek më shumë, ç'bëri një mjek më pak. Po, pikërisht kjo është, sepse nuk është një mjek. Hiq Ilir Allkën ka problem se një mjek më pak. Hiq Najada Çomo nuk ka problem se një mjek më pak. Janë shkarkuar disa mjek të tjerë në QSUT dhe prapë nuk ka problem. Mirë po, një fjali urkineze thotë, dhe një kokërorizje e këthen balanca, dhe një ushtar më shumë, dhe një oficer më shumë, është një armë më shumë, është supportohen, si thoshë, qindra të sfor më shumë. Doktor Iliri, ta pyesim edhe... Dhe është një shembull keq, që u jepet mjekëve të rinj, ku të cilët gjithsesi politika orienton që futuni në krahat e politikës, nëse doni të jeni të sigurt, të jeni të famshëm, të jeni të mbështetur, të supportuar, dhe përkundrazi, në qoftë se doni të punoni të lirë si mjek, atëherë do të apsoni. Shkoni në Gjermani. Aurora, jemi së bashku në këtë lidhje edhe për të pyetur, si funksionon në Gjermani? A ka mjek të cilët përfshihen në politikë edhe pse jot na japësh ti një opinion tënd në lidhje me këtë situatë? Ju përshëndes fillimisht të gjithëve, faleminderit Ermelindës për analizën shumë të qartë që bëri, të më pëlqyen shumë ato shifra dhe për llogaritjet që na referoi. Unë do thosha për Gjermaninë që këtu përpiqet faktikisht të mbahet gjithmonë jeta politike nga jeta e profesionistëve vital, siç mund të jetë mjeku, avokati e të tjera, mbahen pak të ndara nga njëra tjetër, patjetër që politikanët në përgjithësi kanë dhe një profesion para se të futen në politikës, por të paktën për mjekësinë edhe drejtuesi Robert Koch Institutit ose do të quajmë figura të cilët janë përfaqësues këto kohë pandemie për aspektin e mjekësisë, nuk janë direkt të lidhur me politikën. Unë personalisht nuk mund të gjykoj absolutisht vendimin e çdo individi se nëse bëhet politikan ose jo, por për eksperiencën time do thoja që mbajtja e mjekësisë larg çdo lloj politike dhe çdo lloj influence po quaj që nuk ka të bëjë me shëndetin e pacientit, nuk do e rekomandoja. Aurora, një pyetje.
Kjo lëvizje në ndim të kujt shkon? Shkon në ndim të Partisë Socialiste, shkon në ndim të mjekësisë? Ndoshta zonja Çomo mund të thotë që unë do jem më aktive, do të kem më akses në politikë, nëse Partia Socialiste fiton, unë automatikisht bëhem një halk lidhse shumë e fortë ndaj politikës dhe mjekësisë. Pra, mund ta shohim në shumë këndvështrime këtë situatë. Pikërisht, unë nga bashkëpunimi që kemi pasur dhe ne si mjek të diasporës me doktor Çomo, mund të them që është njëri shumë pozitiv, shumë bashkëpunues, vetëm me motivacion për të ndihmuar, siç e kam njohur, kështu që nuk mund të gjykoj dot se kush është qëllimi final, mbase e thotë edhe ju, argumenti mund të jetë që të ketë më shumë influencë për të ndihmuar më tej. Por kjo është diçka që unë jam larg nga Shqipëria dhe nuk mund ta gjykoj sa është e përshtatshme hyrja një funksioni kaq të rëndësishëm politik dhe njëkohësisht bërja e punës së mjekëve. Duhet të jetë ngarkesë patjetër të kohës dhe angazhimesh. Nuk e di se sa mirë mund të bëhen të dyja funksionet. Ermelinda, ka patur një reagim edhe nga profesor Kalo. Si e komenton? Për profesor Kalon, unë faktikisht ndodhën të dyja në të njëjtën ditë, kur profesor Kalo në orët e para të mëngjesit hoqi dorë nga komiteti teknik, por nuk ishte dita e parë që ai reagonte. Duhet ta shohim, ai ka reaguar disa herë dhe madje ka kërkuar dhe sidomos ne të mediave që të mos përdorim atë tok fjalshin komiteti teknik vendosi, sepse sipas atij nuk është komiteti teknik që vendos, por është qeveria. Dhe komiteti teknik vetëm sugjeron. Tani, ne na ka rastisur edhe kolegët e mi që të gjithë drejtuesit e komitetit teknik ti kemi marrë dhe ti kemi pyetur në lidhje me masat që duhet të marrë Shqipëria. Për shkak të situatës shumë të agravuar që duhet të themi që shkurti ka qenë viti, ka qenë më fal muaj më i frikshëm i COVID-19, sepse solli një bilanc tragjik, kemi 416 jetë të humbura, që unë besoj që çdo kush që do ishte në qeveri duhet të kishte një reagim dhe duhet të kishte edhe një përgjegjësi për mënyrën se si i del para publikut dhe i flet, sepse sot nuk ka një familje që të mos jetë prekur nga COVID-19, mos të ketë humbur jetën e një të afërmi dhe të ketë kaluar ditë shumë të vështira, jo ditë, por javë. Madje unë këtu publikisht dua të falenderoj doktor Ilirin, sepse në një moment shumë të vështirë të familjes time që i mat ishte ishte në një pikë dramatike dhe po rrezikonte jetën, nuk kishte më besim te unë dhe donte një mjek që t'i përgjigjej. Dhe doktori Lirin e kam shkruar në orën 5:30 të mëngjesit, nuk dua të prekem në këtë moment, por ne ja hodhëm shoqër Zotit dhe doktori Liri, edhe pse është hequr nga puna në mënyrë të padrejtë, sepse ka fol të vërteta për COVID-19 dhe kjo do shumë punë dhe duhet një reagim edhe i shoqërisë civile, edhe i qytetarëve, edhe i gazetarëve, sepse një mjek është shumë i vlefshëm, sepse sikur e tham, një mjek të iki, 1000 persona mbesin pa mbështetje të një bluze të bardhë. Dhe ndonjëherë është fjala që të shëron. Dhe ti mat e shëroi fjala e doktorit Lirit. Edhe pse kishte një mjek shumë të mirë që dhe atë dua ta falenderoj, pneumolog që e ndoqi gjatë gjithë kohës, por në atë moment, në orën 5 të mëngjesit, mjeku që erdhi dhe i foli dhe i tha që ti doja dalësh, ishte doktor Ilir Allkja. Dhe unë e falenderoj për zemërsisht, sepse ai më përgjigj në kohë dhe erdhi pa nguruar asnjë moment. Dhe këto situata i kalojnë familjet e shumë shqiptarve. Dhe tani, të thuash që ne kaluam betejën dhe po heqim personin kryesor që është në spitalin infektiv, nuk më duket shumë normale. Ja ta dëgjojmë dhe duhet një ndërgjegjësim shumë i madh dhe i vetë mjekëve. Sot mjekët duhet të jenë të bashkuar për të mirën e qytetarëve, për të mirën e pacientëve të tyre dhe jo të bëjnë politik me bluzën e bardhë. Ilir, doktor Ilir. Unë gjej rastin së pari të përshëndes Ermelindën. Është për fjalët e mia në adresën time, është puna ime e përditshme. Unë ju kam shërbyer dhe përpiqem të shërbej kokulur gjithë njerëzve në Tiranë, e kudo që të mundem. Në lidhje me profesor Tritan Kalon, ishte një veprim i pritur, pasi profesori u lodhë së qëni, si të thuash, pjesë e propagandës, pasi a i e ka pohuar hapër disa herë
që nuk përfilleshin rekomandimet e komitetit e ekspertëve, por vendimet i merrte vetë kryeministri në kohë të tij, dhe për mua bëri një akt për të vlerësuar dhe për të përshëndetur. Unë uroj që të ketë ende dikë tjetër me dignitet në atë të ashtë quajtur komitet, që të vlerësoj, të mos bëhet kolaboracionist me regjimin, por të mendoj për jetën dhe shëndetin e qytetarëve, i cili në këto momente kritike është vërtet në pikë të hallit. Tirana ka mira raste aktive, Shqipëria po ashtu, të fshatra në përgjithë Shqipërinë kanë të të raste aktive me COVID dhe shumica të tyre janë pa ndihmë, pa asistencën e duhur mjekësore. Tash, ne po përjetojmë një mjekësi të niveleve afrikane. Dhe kjo është të fshatrat janë të braktisur, duhet të themi doktor Ilir, sa fshatrat sot kemi fshatra që u përgjigjet një infermier. Ka infermier, jo vetëm mjek. Ka fshatra dhe pa infermier, sepse kam vjetra denoncime në inboxin tim. Po, ta përfshim pak edhe doktoresha Aurorën, ka patur shumë nga ata që kanë diskutuar për faktin që sa mirë që Najada Çomo por përfshihet në politikë, që në radhë të parë të kemi një intelektuale në parlamentin shqiptar, edhe në radhë të dytë të kemi një profesioniste të fushës, pse jo për të dhënë udhëzimet e saj për sa i përket sistemit shëndetësor në Shqipëri. Mund të them që pandemia një mesazh nga ka sjell që mjekët në të vërtet janë një ndër shtyllat kryesore të një shoqërie dhe quhet që një ndër efektet anësore pozitive të kësaj pandemie është që mjekët kanë bizotruar pak më tepër botën mbase mediatike ose politike në Shqipëri, gjë që është vetëm për të përgëzuar. Në këtë aspekt, doktoresh Çomos, mendoj që është një vendim pak i vështirë, të paktën për mua që jam larg që ta gjykoj se çfarë efekte është mund të ketë, mund të jetë pozitive dhe ta pasuroj atë parlament dhe të sjellim më shumë nivel, më shumë intelektualitet. Kjo është patjetër e vërtetë sepse një mjek studion gjithë jetën e vet dhe nuk mund të krahasohet mbase me profesione të tjera që sa vite edhe e kanë mbaruar më shpejt atë formimin e tyre profesional. Kjo është më së e vërtetë. Por në këto kushte që po ju referoni, nuk mund të them se kusht mund të ishte vendimin më i duhur, në qoftë se shoqëria lejon që të jesh mjek dhe njëkohësisht me kohë të pjesshme ose me kohë shumë të vogël të jesh edhe politikan, do ishte një zgjedhje ideale, por kam shtypen që edhe të qenë politikan është një profesion me kohë të plotë dhe kohë do ata shumë të pak, që duhet të gjykoj vetë doktoresh Çomo se dedikohet. Doktoresh Aurora, ju lutem një pyetje. Nëse do të kishte ndodhur në shtetin e Gjermanisë një situatë si kjo që po ndodh në Shqipëri, ku një profesor siç është profesor Kalo do të jepte dorëheqjen dhe ku opinioni publik do të diskutonte ose do dinin dhe mjekë të tjerë ku do diskutonin që vendimmarrjet nuk i merrte Këshilli, po i merrte vet kryeministri, çfarë do të ndodhte? Opinioni publik si do të reagonte? Faktikisht, kjo është një pikë që nuk ka një përzierje midis zyrës së Merkelit, po e quaj dhe zyrës së Robert Koi-Lutit, janë dy institucione shumë të dalë për njëra tjetrës, asnjë për media nuk pse shfaqen ndonjëherë bashkëparisht dhe besoj që është në bazat e demokracisë që secili institucion të ketë pavarësinë e tij të plotë. Kështu që edhe në mënyrë të përgjithshme do njëri duhet të ditë të bëjë punën e ti dhe të bëjë mirë, dhe kjo do është një arritje për shoqërinë. Që tjetër pastaj duhet rregulluar. Shiko, vendimet që meren janë vendime politike, sepse normalisht nëse ti vendos të azëm mbyllen, si kur kanë sugjeruar shumë antarë. Nga komiteti ekspertëve do të po, nëse ato vendosin që do të mbyllet gjithë Shqipëria në orën 4 ose në orën 6, pa diskutim që ka një kosto ekonomike dhe kjo gjë nuk mbet më në dorën e ekspertëve, ato janë në nivelin sugjerues dhe pastaj është qeveria që shikon se sa e ka këtë arkën, këtë buxhetin ekonomik për të ndihmuar. Do hyjnë ekspertët ekonomik pastaj. Domethënë, mendoj se edhe në shumë vende ndoshta edhe pa diskutim që sikur e tha Aurora që nuk përfshihen drejtuesi i situatës së Covid në Gjermani dhe me zonjën Merkel, po edhe këtu besoj se qeveria shikon që ka një pamundësi ndoshta nga ana e buxhetit për t'i dhënë para shtesë biznesit, familjeve, sepse shumë po kërkojnë që të mbyllen shkollat për shembull.
të mbyllen dhe shkollat e ciklit fillor, në klasa e parë. Por në momentin se nëse një fëmijë ose një gjimnazist mund të qëndrojë në shtëpi të bëjë mësimin online, edhe pa praninë e prindrit dhe prindit të shkojnë në punë, një fëmijë në këtë moshë nuk mund të rri vetëm. I bie që nëse unë kam një fëmijë të vogël në klasë të parë të dytë, unë duhet që të shkëputem nga puna ose ajo im shoq. Kosto të tjera? Po pra, dhe kjo ndaj ndofta edhe qeveria e ka të vështirë për këtë pjesën sepse ajo ka kosto të lartë ekonomike. Por profesor Kalo, unë ditën e djeshme u përpoqa të komunikoja me të, ai më tha vetëm që ky është një vendim i imi, i pa influencuar nga askush. Ama duhet të shikojmë që ka pasur disa replika me mjekët që janë në jashtë territorit të Shqipërisë, sepse dhe në komunikimin e vet ai e përmendte këtë pjesë që ju flisni rehat nga Vjena, nga Austria, nga Gjermania, por po të ishit atë dhe të kishit një dashuri do ishit këtu. Do të thënë kjo nuk është vetëm çështje mendoj me faktin se ato nuk e dëgjuan, nuk e dëgjoi qeveria, nuk e dëgjoi politika këtu. Kam unë përshtypjen. Por profesor Kalo është disi i tërhequr nga ana mediatike, nuk ka shumë dalje, sepse mendon se është përkushtimi ndaj pacientëve është më i rëndësishëm. Këto foto pastaj janë memet që shpërthyen edhe në rrjetet sociale. Doktor Iliri e përçau, doktor Iliri e përçau politika shëndetësinë. Mjekët. Absolutisht e ka përçar. Unë dua t'ju kujtoj një dalje të kryeministrit në emisionin Open në datën 14 janar të këtij viti. Të kryeministrit e Tiranës. Të kryeministrit, po. Po, në datën 14 janar në emisionin në një emision është shprehur fjalë për fjalë që filan mjek dhe filan mjek nuk ka zot i zër me dorë, sepse janë të mitë. Ndërsa, për filanin, ose filanin mirë ju bëdhe më keqë e meritonin. Kushdo mund të gjeni YouTube, është emisioni datës 14 janar 2021-shit. Do me thënë, përderisa kryeministri i vendit, që duhet jetë një faktor që të bashkoj mjekët në barkun e pandemisë, më të madhe të shekullit 21, ndoshta 20 dhe 21 bashk, është pikërisht ky që i përçan mjekët, i denigron, i ndan në klasa, është problemi në mjekëve? Të sot. Urdhëro? Mos është problemi mjekëve? Se s'mund të përçash aty ku ka stabilitet? Është, problemi është kompleks, por ai që merë shpatën i pari, dhe i ka përçar prej kohësh, është kryeministri i vendit, i cili duhet dojmos që në këto ditë të zeza për kombin, të ishte faktor unitet, jo faktor përçarës. Duhet dojmos shqiptarët, duhet të gjithë të shihnin tek kryeministri i vendit, si thuash, personin që i bashkonte, jo vetëm mjekët, por të gjithë aktorët në luftë kundër pandemisë. Jo personin që merte, që mori shpatën dhe grisin çdo lloj marrëveshje, çdo lloj paqeje, solli vetëm për çarje dhe vetëm për fat keq fatmirësi për Shqipërinë dhe shqiptarët. Ju falenderojmë shumë, doktor Iliri, për këtë ndërhyrje, po ashtu e falenderojmë edhe doktoresha Aurorën që na foli nga Gjermania. Ishte shumë kënaqësi. Unë do të thosha një mesazh të fundit. Patjetër. Një mesazh të fundit që më lejoni, do thoja që mjeku duhet të jetë gjithmonë neutral, pavarësisht se kush janë shijet personale që çdo individ është jo profesionale që të kemi si mjek dhe si humanist ngjyra politike. Ne kemi vetëm një fokus është pacienti dhe aty nuk ka vend për politikë. Prandaj do duaj që mjekët shqiptar kudo që të jenë të mbeten gjithmonë nga ana politike neutral. Shumë mesazh i bukur. Faleminderit. Faleminderit doktoresha Aurora, faleminderit edhe doktor Ilirit. Ermelinda, si do t'i përgjigjesh të gjitha atyre komenteve që thonë, ama se diskutuam kaq shumë që në parlament ka kriminali, ku e keni një ekspertë të fushës dhe nuk po e doni? Unë personalisht nuk them që nuk e dua. Ajo është një zgjidhje personale, pa diskutim që doktoresha Najada e di këtë gjë shumë më së miri. Dhe normalisht që është shumë herë më mirë një mjeke dhe profesioniste e shëndetësisë si doktoresha Najada, se sa disa të tjerë që nuk dinë të lexonin dhe një fjalim që va kishen quar para. Pa diskutim që niveli dhe i parlamentit shqiptar do ketë një rritje, por po e diskutojmë në këtë sferën tjetër që na mbet një vakum i madh
në këtë situatë ku jemi. Në shëndetësi, ndërkohë që parlamenti... Dhe fakti i politizimit të pandemis, politizimi pandemis nuk është ndodhë vetë në Shqipëri, po këtu ka marë ngjyrime shumë të mëdhaja, se ne kemi që nga fsheja e viktimave, më thënë që kjo është hedhur dhe duhet të themi... Jemi edhe para zgjedhjeve. Po pikërisht për këtë arsye, por ne kemi një mungesë transparence që vjen që nga spitalet COVID, që nga Ministria Shëndetësisë, që nga Kryeministria. Tani, ne kemi mbyllur vitin 2020, vetëm me, në mos gabofsha në shifra, diku te 1381 viktima nga COVID-19, por me të dhënat e instatit dhe të gjendjes civile rezulton që kemi mbi 6000 viktima më shumë se një vit para ardhës. Pra, ajo deklarata që bëri ky kreu i opozitës nuk ishte një gjë deri diku e pavërtet, sepse ne lëm jashtë vdekjeve që ndodhin se ne kur raportojnë vetëm vdekjet në spitalet COVID, por ka shumë pacientë që nuk afrohen në dyert e spitaleve dhe vdesin në banesë dhe si deklaron kush, janë ato që vdesin në spitalet e huaja që nuk i deklaron kush, janë ato që kanë vdekur edhe në spitalet e tjera rajonale që nuk janë pasqyruar. Pra, kjo mungesë transparencë që vjen edhe nga qasja gabuar ndofta e bluzave të bardha karshi qeverisë, duat ndofta janë të tulatur, të friksuar, këto nuk di ta them. Sa ishin, por personalisht edhe një 1500 në 31 vjetor 2020 janë mbyllur 1381 viktima, ndërkohë që sipas instatit janë 5600 viktima më shumë për vitin 2020. Dhe ka dhe diçka tjetër që mua nuk më pëlqen. Për ta përmbyllur, po. Nuk më pëlqen te doktoresh Najada. Vetëm ajo gjë që e kam parë që kjo gjë nuk ka funksionuar. Pas kësaj deklarate, përfshirja e viktimave ka dalë dhe ka lexuar një letër që pa diskutim me mënyrën si e lexoi nuk ishte një letër e shkruar nga ajo vetë ose nga bluzat e bardha. Ishte një letër që erdhi e stisur, nuk e di nga kryeministria se në atë moment kemi qenë në komunikim edhe me drejtorinë e QSU-s, edhe me Ministrinë e Shëndetësisë dhe nuk kishin informacion. Dhe lejimi i përdorimit dhe i keq përdorimit të figurës që për publikun duhet të jetë imazhi më i pastër dhe më i qartë në atë moment, dhe në këtë moment ku jemi ne si popull, për shkak të gjithë situatës së krijuar, atëherë ti bën këtë lloj lejimi që të përdorin. Kjo është e vetmja gjë që un mund deri diku ta gjykoja. Pastaj se do të futet në parlament. Është personale. Është çështje personale dhe madje një figurë si ajo do ishte më e mirë për ne si popull. Dhe uroj dhe një gjë të fundit, dhe uroj që mos të vazhdoj të përdoret edhe vaksinimi, edhe pandemia për këtë fushat, sepse familjet që janë prekur janë në një situatë shumë të rëndë, edhe ekonomike, edhe psikologjike, për të mos të natoj që tjerët që do e kenë shumë të vështirë, ta rifillojnë jetën për shkak të humbjes së mëdha të jetës. Do të kemi punë ato të tjera, Ermelinda, për të vazhduar dhe për të diskutuar së bashku, sepse tani më besoj të mund të kthesh me shumë kënaqësi në anën jonë në një mikesh të formatit.